Rënja e inflacionit në eurozonë që kohët e fundit ka lëvizur rreth 2.4% vuri në duke efektet e zhvillimeve në produktet energjetike, me ruajtjen e normave të larta të interesit që është më e rëndësishme se sa bankat qendrore për një kohë të gjatë. Duke pasur parasysh këtë, zhvillimet aktuale në çmimet e disa metaleve mund të jenë po aq të rëndësishme. Në veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe kanë zbatuar ndalime për importet dhe tregtimin e metaleve me origjinë ruse, si bakër, alumin, nikel, që nga mesi prillit. Shtetet e Bashkuara vendosin gjithashtu tarifa shumë të larta për importet e automjeteve elektrike nga Kina në mes të majit, çka do të ndikojë në kërkesën e saj për bakër dhe alumin, por gjithashtu do të ndikojë drejt për drejt në produktet e çelikut dhe aluminit kinez. Përkundrazi, qeveria kineze njoftoi së fundmi masa të rëndësishme për mbështetjen e sektorit të pasurive të paluajtshme në vlerën 138 miliard dollar për financim shtesë dhe lehtësim të rregullave për kredit për strehim. Nën këto zhvillime, çmimi i bakrit, i cili ishte rritur tashmë nga fillimi i vitit 2024 deri në mes të prillit me 10.9% në bursën e metaleve të Londrës, u rrit me 20% më tej deri në 20 maj, kur shënoi nivelin më të lartë të gjitha kohërave, prej 11.105 dollar për ton, ndërsa më pas ra ndjeshëm në 10.016. Për më tepër, suficiti zgjeruar për 43.5% në bilancën global të bakrit të rafinuar në tremujorin e parë të këtij viti, nuk është në përputhje me rritjen e fortë të çmimeve, ndërkohë që stoqet në Kinë janë në nivelin më të lartë të 4 viteve. Sa i përket aluminit, çmimi i tij nga mesi prilli deri në fund të majit u forcua në 14.2% në 2787 dollar për ton, niveli më i lartë në 24 muaj. Prodhimi i këtij metali të veçantë kërkon më shumë energji dhe u ndikua nga kriza energjetike. Depashkallëzimi i kostove të energjisë ka kontribuar në rioperimin e njësive prodhuese, veçanërisht në Francë dhe Gjermani, zhvillimi i cili pritet të përshkallëzohet së shpejti duke forcuar furnizimin. Krahas zhvillimeve të mësipërme, rritja e çmimeve të aluminit vjen si pasojë të rreqjes së gjerë të sasive të tij nga magazinat për të mbuluar pozicionet në tregjet e tjera të metalit.